Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin, krijuesin e botrave. Mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi dashurin e Tij dhe dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Falenderojmë Zotin për mirësitë dhe begatitë e Tij të panumërta. Nuk ka dyshim që udhëzimi në Islam dhe qenia e njeriu mundohet të jetë pjesë e vendeve ku përmendet Allahu xhelle xhelaluhu është mirësi dhe begati e Zotit. Lusë Allahun xhelle xhelaluhu që të jemi të gjithë pa përjashtim pjesë e lajmit të mirë që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa herë që besimtarët mblidhen ose tubohen për hir të Zotit, për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta për jetojnë qetësi shpirtërore, me lajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, siç janë tokë, Allahu i përmend atje ku është ai. Lut Zotin në mënyrë që të jemi të gjithë pa përjashtim pjesë e kësaj mirësie të Zotit, duke analizuar hadithet të cilat flasin mbi zemrën, rregullimin, përmirësimin, ndërgjegjësimin, vetëdijsimin. Jemi sot përballë një hadithi shumë interesant, i cili është i gjatë si hadith, por brenda këtij hadithi përmendet edhe një moment shumë interesant që ka të bëjë me shijen, ëmbëlsinë, provën e vërtetë të imanit në brendësinë e njeriu. Hadithi i sotëm ka brenda dy sahabe, ka Ibn Abbasin, i cili është transmetuesi i kësaj ngjarje, dhe ka Ebu Sufjanin, Sakhr ibn Harb, i cili tregon një ngjarje që i ka ndodhur atij. Ebu Sufjani, kështu është njohur në përgjithësi, jo me emrin e tij Sakhr ibn Harb, po me emrin Ebu Sufjan. Ebu Sufjani ka lindur 10 vite para ngjarjes së elefantit, që do më thënë Ebu Sufjani është 10 vjet më i madh në moshë se sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka lindur në vitin e elefantit. Ebu Sufjani ka qenë për njerëz të zgjuar dhe të mençur, saqë konsiderohej tek arabët e Mekës prej Paris, kurejshite. Për këtë arsye në shumë raste i gjejmë kurejshitët që i besojnë pasuritë e tyre, i besojnë atij udhëheqjen e ushtrive, madje dhe komandën anej nga fundi përpara se ai të pranojë Islamin. Ebu Sufjani njihej si njëri që kishte një mprehtësi të theksuar, pra ka qenë shumë i zgjuar, ka qenë njëri i guximshëm, njëri që donte të ishte gjithmonë, si më thënë, rreshtat e parë, si për mirë, mbasi u bë musliman, po edhe përpara në krahun ose në kampin e idhujtarisë, ka qenë gjithmonë në rreshtat e parë, pra ka qenë tip që nuk e njihte frikën. Ka pas besnikërinë si virtyt dhe ka qenë i sertë në natyrën e tij. E ka pranuar Islamin natën e çlirimit të Mekës dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka vlerësuar pozitën e tij, saqë në ditën e çlirimit të Mekës tha profeti sallallahu alajhi wasallam, kush hedh armët është në besë dhe i sigurt, kush mbyllet në shtëpinë e tij është në besë dhe i sigurt, kush futet në Qabe, pra në xhamin e Qabes, është në besë dhe i sigurt, dhe kush futet në shtëpinë e Ebu Sufjanit është në besë edhe i sigurt. Ebu Sufjani është ai i cili me shkathësinë e tij ngriti ose sajoi idenë e luftës së Bedrit. Ai nuk ishte luftë, po frika e tij se do t'i merrej pasuria e besuar e çoi situatën në luftë. Ebu Sufjani është një nga ata që udhëhoqën kampin e idhujtarëve në betejën e Uhudit. Ebu Sufjani është një nga ata njerëz cilët tentoi disa herë që të binte në ujdi me pejgamberin alayhis salatu wasalam,
mbasi idhujtarët Mekkas e prishën marrëveshjen mes tyre dhe pejgamberit alayhis salam. Shkoi vetë në Medinë, futet në xhaminë e pejgamberit alayhis salam, tenton të atakojë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjen një formë dhe një mënyrë që mos të atakonte dhe pastaj shkoi në shtëpinë e pejgamberit alayhis salam, pasi Remla ose Habibe ishte dhe bashkëshortja e pejgamberit alayhis salam, po ishte njëkohësisht dhe bija e Ebu Sufjanit. Mbasi pranoi Islamin në ditën e çlirimit, në natën e çlirimit Mekës, ju bashkangjit pejgamberit alayhis salam dhe e shoqëroi në zhvillimet që ndodhen mbas Mekës, ditën e Taifit, nga që ishte në rreshtat e muslimanëve, goditet në sy dhe e merr synin në dorë dhe shkon tek pejgamberi alayhis salam. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po deshe, i lutem Zotit e të kthehet shikimi siç e ke pas, dhe nëse dëshiron Allahu do ta kompensoj me xhenet. Tha jo, unë kërkoj xhenetin, dhe nuk pranoj që t'i kthehej. Në Jermuk humbi synin tjetër, radhiyallahu ta'ala anhu, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, dhe ka vdekur në vitin 31, thuhet 32 të Hijretit, ja ka falur xhenazën Uthman ibn Affani radhiyallahu ta'ala anhu. Zoti qoftë i kënaqur prej gjithë sahabëve, gjithë shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për gjërave interesante nga jeta e Ebu Sufjanit është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbas çlirimit të Mekës dhe ngjarjeve që u zhvilluan mbas çlirimit të Mekës, i ka dhënë Ebu Sufjanit, siç thuhet në transmetime të sakta, 100 deve dhe 40 teneqe floriri. Jo vetëm Ebu Sufjanit, po edhe 2 djemve të tij, Muawijes, cilët më herët ishin bërë musliman, dhe Jezidit, 2 djemve të Ebu Sufjanit. Gjë që tregon se pozita e tij dhe vendi i tij ishte i veçantë, radhiyallahu ta'ala anhu. Për gjërave interesante nga jeta e Ebu Sufjanit që ka regjistruar, si më thënë, historia në raport me të, është dita e Hunenit. Ditën e Hunenit, muslimanët u sprovuan me një sprovë të madhe, që ishte rënja në kurth. Çfarë ndodhi? Ata ishin, kur erdhën në çlimin e Mekës, 10.000. Dhe me çlimin e Mekës, gjithë banorët e Mekës pothuajse u bashkangjitën muslimanëve dhe shkoi numri afërsisht 15.000. Dhe nuk ishte parë ndonjëherë që tek muslimanët ishte një numër kaq i madh njerëzish në një ushtri, në një kamp. Dhe njerëzit filluan të besojnë tek numri i tyre. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Ditën e Hunenit u mashtruat me numrin e madh, po numri i madh nuk ju bëri dobi as pak. Ditën e Hunenit, kur këta futën në një luginë, në vendin e quajtur Hunein, idhujtarët kishin zënë majën e luginës dhe zbritën anash luginës dhe i zunë muslimanët në kurth. Dhe aty ndodhi një sprovë e madhe dhe kanë qëndruar disa njerëz pranë pejgamberit alayhis salam. Dhe një nga ato pak njerëz që kanë të qëndruar tek pejgamberi alayhis salam është xhaxhai i tij, Abasi, dhe është Ebu Sufjani. Nuk e ka lëshuar kapistrën e mushkës së pejgamberit alayhis salam derisa u rikthy edhe një herë situata, në favor të muslimanëve. Për gjërave interesante nga jeta e Ebu Sufjanit ka qenë sprova e tij me vajzën e tij Remlen ose Habiben radhiyallahu anha. Kur ai nuk pati mundësi të atakonte pejgamberin alayhis salam në xhami, i shkoi në shtëpi. Dhe kur i shkon në shtëpi, gjëja e parë që bën, tenton të ulet në shilten e pejgamberit alayhis salam. Dhe vajza e tij që i thot çohu, sa është shiltja ku ulet pejgamberi alayhis salam, ndërsa ti je idhujtar dhe nuk mund të ulesh aty ku ulet pejgamberi alayhis salam. Merr mend me ta bëj goca këtë punë.
Mirë po Ebu Sufjani, pavarësisht se u zuri një situatë të vështirë, synimin e kishte diku tjetër, buzëqeshi u çua dhe pranoi që vajzat ja merrte shiltën dhe të ulej në shesh ashtu siç duhet ulej në një situatë sepse ai kishte ardhur për negociata. Pra rasti i Hudejbijes ishte marrëveshje paqe 10 vjet. Me kushtin e vetëm që asnjëra prej palëve nuk duhet sulmojë. Disa ndacak kurejshit sulmojnë muslimanët, u prish marrëveshja. Dhe Ebu Sufjani e dinte ç'do thotë të prishet marrëveshja, sepse situata në Medinë ishte shtet i organizuar, ndërsa situata në Mekë ishte akoma me fise dhe orientohej situata me fise, pra nuk kishte shtet. Dhe përballja e fiseve me një shtet nuk është si përballja e një shteti me fise, dhe këtë gjë e dinte shumë mirë Ebu Sufjani. Për këtë arsye, zgjuarësia e tij dhe urtësia e tij nuk e bëri që të hakmerrin ndaj vajzës së tij, ndaj sjelljes së saj, pa e pranoi fjalën e saj dhe ul dhe e priti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në shtëpi. Shif çfarë zgjuarësie. Pra i shkoi në shtëpi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për gjëra interesante nga jeta e Ebu Sufjanit është se bashkëshortja e tij vjen një ditë tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ankohet për të se është dorë shtrënguar. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thotë, dhe kjo është rregull, pastaj ka mbetë si rregull në Islam, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Merr prej pasurisë së tij çfarë të nevojitet dhe mbulon nevojat e tua dhe nevojat e fëmijëve të tu. Po ka një transmetim tjetër që Ebu Sufjani ankohet tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se gruaja e tij jepte shumë pa lejen e tij. Pra e mori lejen nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që merr çfarë nevojitet, po edhe e tepronte me sadaka. I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ebu Sufjanit, i tha, ti tha mos u bëj merak se shpërblimin e merr edhe ti, se në fund fare është pasuria jote. Ky ishte Ebu Sufjan ibn Harb, radiallahu ta'ala anhu, është prej njerëzve të veçantë, të cilët e kanë pranuar Islamin me shumë vonesë, por edhe kontributi i tij dhe vendi i tij dhe zëri i tij merr mend vjerri i kujt? Vjerri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Sufjani, dhe ky është hadithi i sotëm faktikisht, tregon siç transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij. Hadithi është goxha i gjatë, për këtë arsye ne do ta marrim hadithin dhe pastaj do të ndalemi tek gjërat interesante që ka hadithi, po edhe tek tema jonë për cilën do të flasim sot. Imam Buhariu tregon në Sahihun e tij ose transmeton në Sahihun e tij nga Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhuma se Ebu Sufjani e ka njoftuar dhe i ka thënë: ndërkohë që ne ishim në Sham për një kohë për tregti, në kohën kur ishim në paqe me profetin alayhi salatu wassalam, i dërgojnë njerëz karvanit arab dhe kërkojnë që të ulen me të dhe ftoi një përkthyes mes tij dhe karvanit arab. Herakliu thot: cili është njeriu që është më afër tij në gjenealogji? Pra Herakliu ishte interesuar dhe po pyeste për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Në një transmetim tjetër tregohet se Herakliu ishte, si më thënë, i dhënë mbas yjeve dhe në mbas të leximeve të tij dhe shokut të tij të ngushtë dhe le të themi më të diturit që ai konsultohej me të në çështje fetare, koha e profetit fundit dhe ylli që sinjalizonte daljen e tij kishte arritur. Pra kishte dalë ai ylli që sinjalizonte profetin e fundit. Profeti i fundit në librat e mëhershëm ishte rreth prerë. Dhe pyet Herakliu, thot: kush rreth pritet?
I thon hebrejt, rreth priten, pra bëhen sunet. I thot, a ka të tjerë përveç hebrejve që rreth priten? I thon për momentin jo. Më vonë I vjen haberi për Arabët e Gatdishullit që kishin ardhur në Sham. Thot, kapeni njërin për tyre në fshehu razi dhe shiheni, është I rreth prerë apo jo. Dhe shohin që ai ishte I rreth prerë. Atëherë thot ai, profeti I Arabëve. Kush? Herakliu. Thot, mi sillni dhe I sjellin. Dhe tani tregohet dialogu mes Herakliut dhe karvanit. Tha Herakliu, cili për jush është më afër ti në gjenealogji? Tha Ebu Sufjani, unë jam më afër ti. Tha Herakliu, ose Herakliu tha, afrojeni afër meje, ndërsa shokët e ti, që janë në karvan, vendoseni mbas ti. Dhe I tha për kthysit, unë do ta pyes këtë me disa pyetje. Nëse shokët e ti vërejnë se ky po gënjen, thjesht më japin shenjë. Tha Ebu Sufjani, pasha Zotin, vetëm se turpi, se ndoshta ato bëjnë shenjë mas meje, se tha do të kisha thonë çfarë dojsha unë dhe çfarë pyeste ai. Pastaj fillojnë pyetjet e Heraklit. Kejfe nëse buhu fikum. Gjenealogjia e tij si është? Ebu Sufjani thot shumë e lartë. Pra është njëri I fism, fisnik. Herakliu, a ka në mesin tuaj ndonjë që më herët ka pretenduar se është profet? Ebu Sufjani, jo. Herakliu, ndër etërit e tij apo gjyshrit e tij apo stërgjyshrit e tij ka pasur mbret? Ebu Sufjani, jo. Herakliu, e pasojnë paria e popullit apo masat? Ebu Sufjani, masat të dobtit. Herakliu, shtohen apo paksohet numri I tyre? Shtohet apo paksohet numri I tyre? Ebu Sufjani, vetëm se shtohet. Herakliu, a ndodh që ndonjëri prej tyre të renegohet, të dalë nga feja I mërzitur prej ngarkesave apo obligimeve apo rregullave që ka feja, mbasi është futur në të? Ebu Sufjani, jo, kjo s'ka ndodhur kurrë. Herakliu, më herët e akuzonit se gënjen? Ebu Sufjani, kurrë, asnjëherë. Herakliu, a e mban besën? Ebu Sufjani, a e thyn besën? Ebu Sufjani, jo, nuk e thyn besën. Megjithatë, jemi në një kohë paqe mes nesh dhe atij. Nuk e dim këtë herë do ta maj besën apo jo. Thotë Ebu Sufjani më vonë, e vetmja gjë që unë tentova t'ja vesh, ose t'ja japi diçka. Ai pyeti, a tradhton, a e thyn besën? Ebu Sufjani, jo. Megjithse tani jemi në një kohë paqe dhe marrëveshje, e nuk e di këtë herë do ta mbaj besën apo jo. Herakliu, ka pasur përballje mes jush dhe atij luftarake? Ebu Sufjani, po. Herakliu, kush ka dalë fitimtar në këto përballje? Ebu Sufjani, lufta mes nesh ka qenë herë. Nga njëherë ne fitojmë dhe nga njëherë ai. Herakliu, për çfarë ju urdhëron? Ose cilat janë urdhëresat e tij? Ebu Sufjani, ai thot vazhdimisht, adhuroni Allahun të vetëm, pa shok. Mos I shoqëroni atij askënd. Lërini zotat dhe idhujt që kanë adhuruar etrit tuaj më herët. Na urdhëron që të falemi, na urdhëron që të themi të vërtetën,
na urdhëron që të jemi të ndershëm dhe na urdhëron që të ruajmë lidhjet farefisnore. Herakliu komenton pyetjet. Pyeta për gjenealogjinë e tij dhe ju thatë se është njëri prej njerëzve të fisëm me gjenealogji të lartë. Kështu ndodh me të gjithë profetët. Zoti zgjedh njerëzit më të fisëm për të qenë profetët e popujve të tyre. Po mirë, çfarë lidhje ka kjo tani për shembull me profecinë e tjerë? Sepse ka të bëj tek njerëzit, do thonë kush është mbartësi i një misioni të madh. Mbartësi i një misioni të madh tek mentaliteti, le të themi, i popullit nuk mund të jetë njëri që mund të jetë prej njerëzve, le të themi, cilët nuk kanë dhënë për një shoqëri, nuk kanë kontribuar për shoqërinë. Sa ju pyeta, tani Herakliu po sqaron pyetjet, thotë ju pyeta, a ka pas më herët ndonjë që ka pretenduar këtë që ai po pretendon, dhe ju thatë jo. Sepse po të kishte pasur ndonjë në popullin tuaj më herë që pretendonte se ishte profet, do të thojsha me vete që ai po ndjek shembullin e dikujt tjetër më herët. Të pyeta, a ka pas ndër etrit apo gjyshit, stërgjyshit e tij mbret, ti the jo. Nëse do të kishte mbret, do të thojsha që ai thjesht do të kthejë edhe një herë mbretërinë, sundimin e etërve të tij. Të pyeta, a e akuzonit më herët se ky njeri gënjen, dhe ju thatë që jo. Është e pamundur që një njeri mos të gënjej në mesin e njerëzve dhe të gënjej në emër të Zotit. Të pyeta, a e pasojnë paria apo masat të dobtit, më thej që të dobtit e pasojnë masat. Kështu ndodh me të gjithë profetët. Masat i pasojnë. Të pyeta, a shtohen apo paksohen, dhe më thej që vetëm se shtohen. Kështu ndodh me imanin derisa të plotësohet. Kështu ndodh me imanin derisa të plotësohet. Në një transmetim tjetër thot, shembulli i imanit, thot Herakliu, është si puna e hënës, nis një vizë e hollë dhe vjen duke u plotësuar, edhe njerëzit që pasojnë profetët, vetëm se shtohen derisa të plotësohet. Të pyeta, ka ndonjë njeri që del apo renegon nga feja dhe besimi i tij mbasi është futur në të për shkak ngarkesave apo rregullave që ka feja dhe besimi i tij? Më thej që jo. Kështu është me besimin kur ai depërton përtej membranës së zemrës. Kështu është me besimin kur ai depërton përtej membranës së zemrës. Të pyeta thot se a tradhton, a thyn ai në besë, dhe më the se nuk ka thyer ndonjëherë në besë. Kështu është puna e profetëve. Ata nuk thyejnë kur besën e dhënë. Të pyet aty se për çfarë ju urdhëron, dhe ju thatë, ose ti the, që na urdhëron që të adhurojmë Allahun, mos t'i bëjmë atij ortak asgjë, na ndalon nga adhurimi i idhujve, na urdhëron për namazin, për të vërtetën, për të qenë thënës të vërtetës, për të qenë të ndershëm. Thot, nëse këto që the ti janë të vërteta, ai do të marrë pushtetin tim. Unë e dija sa i ka dalë, Herakliu, unë e dija sa i ka dalë, po nuk ma merrte mendja se do të ishte prej jush. Pse? Se gradishull e arabik ka qenë zona më e pamarrë në konsiderat nga askush. Si intereson të as Bizantëve që ta fusnin nën perandorinë e tyre, as persëve që ta fusnin nën perandorinë e tyre. Kanë qenë muhemmeshin, futnot, gjithmonë të lënë. Dhe kjo është mrekullia.
sepse po të ishin pjesë e një perandorie, do të ishin pjesë e rregullit dhe sistemit. Qenia tyre jashtë perandorive të asaj kohe i bëri që të kuptojnë njerëzimin mbar se ç'është Islami. Pra një popull që s'merren konsiderat nga askush, për sa vite kanë arritur tek Herakliu? Për 20 vite, 30 vite nga ky muhabet, nga ky takim. Përballja e parë e pejgamberit alayhis salam me ushtrinë e Bizantit, kur ka qenë? Përballja e parë e vet profetit alayhis salam, kur ka qenë? Në cilën ngjarje? Në cilën ndodhi? Ka pas pejgamberi sa ndonjë përballje me Bizantin kur ka qenë gjallë apo jo? E sigurt. Ë? Po Bizantët. Si quhet? Te bukut. Shpërball pejgamberi alayhis salam. Domethënë në jetën e tij pejgamberi sa është përballë me ata, përballje. Edhe ju e dini mirë se ka ndodhur te Buk, ka ndodhur te Buka që s'ka ndodhur në asnjë lloj lufte tjetër. Pa pejgamberi alayhis salam ka urdhëruar, ka sqaruar ku do të shkohet, si do të sqarohet, ndryshe nga të gjitha ngjarjet e tjera, që asnjëherë nuk tregonte drejtimin. Përveç se në te Buk. Nëse, e rëndësishme. Thot unë e dija që ai ka dalë, po nuk e mendoja kur se do të ishte për jush. Po të më jepet mundësia që të përfundoj deri tek ai, do të bëja të pamundurën që ta takoja. Dhe po të arri deri tek ai, do t'i laja këmbët. Pastaj thirri personin i cili kishte ardhur me një letër nga profeti sallallahu alaihi wasallam, Dihya al-Kalbi, i cili ja kishte çuar këtë letër valiut të perandorit në Bosra dhe ja dorëzoi në synin ton, kush po flet tani, Ebu Sufjani, ja dorëzoi në synin ton Herakliut. Dhe në të ishte shkruar, kush po flet? Kush është transmetuesi i ngjarjes? Ebu Sufjani. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammedin abdillahi wa rasulihi ila Herakl adhimir Rum. Selamun ala men ittaba'a al-huda. Amma ba'd, fa inni ad'uka bidi'ayati al-Islam. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Fa in tawallayta فإن عليك إثم الأريسيين ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Në këtë letër të profetit sallallahu alaihi wasallam drejtuar Herakliut, shkruhej me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Letër e dërguar nga Muhamedi, biri i Abdullahit, rob i Zotit dhe i dërguar i tij, drejt Herakliut, perandorit madhështor bizantin. Paqja qoftë mbi ata që ndjekin udhëzimin e vërtet. Envijim, unë të ftoj ty në ftesën e Islamit. Pranoje Islamin që të shpëtosh e të gjesh paqen e shpirtit dhe paqen e kësaj bote. E Zoti ty do t'japi shpërblim të dyfisht. E nëse ti e refuzon, dije se do të ngarkohesh me mëkatin e vetvetes dhe me mëkatin e gjithë popullit tënd që tek ty i ka syt ose të pason. Pastaj ajeti kuranor, thuaj, o udhëtarët e librit, e janë në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush. Mos të adhurojmë Zot tjetër përveç Allahut, mos të shoqërojmë atij askënd, dhe mos të konsiderojmë
njerëzit zota përveç Zotit, përveç Allahut. E nëse ata refuzojnë, thuajuni, dëshmoni për ne se ne jemi musliman, pra të dorëzuar ndaj Zotit me tauhid. Kur mbaroi leximi i letrës, tregon Ebu Sufjani, u ngritën zërat në sallë dhe nga të pranishmit. Në nxorrën jashtë arabt, karvanin i nxorrën jashtë që mos dëgjonin se çfarë po ndodh. Ju drejtova shokëve të mi dhe ju thash: Laqad amira Amr ibn Abi Kabshata annahu yakhafuhu Maliku Bani al-Asfar. Ju thash shokëve të mi, aq shumë që ka rrit, aq shumë që ka zmadhu çështja e birit të kurbanit, saqë po trem mbretin romak, mbretin ose perandorin bizantin. Dhe në veten time mas kësaj ngjarje isha i bindur se ai vetëm se do të ngadhënjej dhe do të triumfoj dhe nuk ka gjë që mund ta mposhti atë derisa Zoti më çeli zemrën për të pranuar Islamin. Tregon transmetuesi i ngjarjes. Në Palestinë ishte, si më thënë, përgjegjës një person me emrin ose Vali ibn an-Nadhur. Ai, Herakliu, Valiu i Basrës, edhe një këshilltar fetar që e mbante gjithmonë pranë Herakliu, gjithmonë konsultoheshin me njëri tjetrin për çështjet e fesë dhe të besimit. Një ditë ju thot Herakliu shokëve të tij ose atyre miqve të tij të ngushtë: Mbrëm, duke parë yjet vura re se ylli i mbretërisë së rreth prerëve është shfaqur. Prandaj dhe ju pyeta vazhdimisht, kush prej popujve, cili prej popujve rreth pritet. Ju përmendet hebrejt, derisa Valiu i Gasanit ose mbreti i Gasanëve na solli lajmin se edhe arabët e kanë rreth prerjen pjesë të traditës së tyre. Atëherë kuptova se çështja e tyre do të ngadhënjej lart. Mbas konsulencës që pati me shokun e tij të Basrës, vendosën që t'i mbledhin të gjithë njerëzit e mëdhenj në një sallë të madhe. Dhe ju drejtohet Herakliut të gjithë pranishmëve: O njerëz, ju jeni paria dhe udhëheqësit më të rëndësishëm të kësaj perandorie. Nëse duam që të vazhdojmë përjetësisht dhe të kemi lumturim përjetësisht, atëherë le të ndjekim këtë profet dhe do të jemi të lumtur. Ata bërtitën më të madhe dhe u vërsulen ndër dyer siç vërsulen kafshët e egra. Pastaj ai u tha: qetësohuni se dyert janë të mbyllura. Dhe ju tha: unë e thash thjesht për të provuar sa besnik jeni ndaj nesh dhe fesë tonë. I ranë në sejdë, pra ju për ullën, dhe pastaj u hapën dyert dhe dolën. Faktikisht njëri prej dy shokëve të ngushtë të Herakliut e ka deklaruar në këtë takim dhe e kanë ekzekutuar në vend. Ai ka thënë: unë dëshmoj se s'ka zot tjetër përveç Allahut, përveç Zotit, dhe se Ahmedi, kështu me këtë emër, është i dërguar i Zotit. Ato e morën me njëherë aty në moment. Dhe Herakliu kur e pa situatën, pavarësisht asaj që ai besonte që kjo është e vërteta, po nuk e tha dot. Për këtë arsye thonë dietarët e Islamit, kur kanë fol
për Herakliun, a e ka pranuar Islamin apo jo? Kanë thënë gjë të qartë nuk ka. Nëse e ka pranuar dhe e ka besuar në të vërtetë, po thjesht nuk e ka lënë pushtetit ta deklarojë, ai mund të jetë për të arsyetuarve në botën tjetër. E nëse jo, domethënë e ka kuptuar që është e vërteta, po nuk e ka pranuar ose deklarim të brendshëm, atëherë s'ka shpëtim për të në botën tjetër. E rëndësishme, kjo është historia që ka përmend Imam Buhariu në librin e tij Sahihul Buhari në fillim në kapitullin e parë. Çfarë ka interesante kjo ngjarje për temën tonë? Ajo që është interesante për temën tonë është fjala e Herakliut kur thotë kështu është dhe puna e besimit kur depërton membranën e zemrës. Normalisht që hadithi ka gjëra interesante brenda, ose ngjarja ka gjëra interesante brenda, për shembull për gjëra interesante që ka ngjarja është trajtimi i njerëzve sipas pozitës tyre. Si tha, kjo është letra që e dërgon Muhamedi, robi i Zotit dhe i dërguar i tij, perandorit madhështor bizantin. Sepse ishte perandor dhe ishte madhështor, pra tek populli i tij ishte njeriu më i rëndësishëm. Për gjërave interesante që ka është se nuk është shenjë dobësie pasimi i masave për të vërtetën. Përkundrazi është shenjë profecie. Herakliu e pyeti dhe i tha, atë e pasojnë masat apo paria? Përgjigjja cila ishte? Masat të dobtit. Tha, kështu është puna e profetëve. Kështu ndodh me profetët. Profetët ndiqen nga njerëzit e dobët. Për këtë arsye, po të shohësh disa profetë në Kur'an, popujt e tyre pse janë të mërzitur? Paria pse është e mërzitur? Juve ju ndjekin dhe ju pasojnë vetëm të dobtit, të varfrit, shtresat e ulta. Dhe ju e dini shumë mirë se si një herë vajtën tek pejgamberi sa paria kur e shitet dhe i thanë, hiq ose largo nga mexhlisi Bilalin, Zeidin, dhe i përmend disa emra nga shtresat e ulta, dhe ne do të ulemi në mexhlisin tënd. Ne do të ulemi në takimet e tua. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam spranoi. Çfarë tha Zoti në Kur'an? Wala tatrudil ladhina amanu. Mos i largo besimtarët nga takimet e tua. Çfarë ka interesante, takimi është se Ebu Sufjani në këtë ngjarje mori, le të themi, atë goditjen interesante, sepse nga njëherë njeriu, si më thënë, verbohet për ta kuptuar të vërtetën, dhe dua ta dëgjoj të vërtetën nga të tjerët që të kuptojë se çfarë po humb. Çfarë tha Ebu Sufjani? O sigurova që ai vetëm se do të ngadhnjej dhe do të triumfoj, dhe se kjo vazhdimisht më brendën shpirt dhe në zemër derisa u bëra prej muslimanëve. Atëherë le të ndalim tek pjesa jonë e hadithit që thotë kështu është dhe puna e besimit nëse depërton membranën e zemrës. Imamit Ibn Qayyimi, Zoti e mëshiroft, ka bërë një koment shumë interesant në lidhje me këtë hadith. Thot Ibn Qayyimi, kur imani, besimi në të vërtetë depërton në zemër, i jep ngjyrë, paraqitje dhe një dritë të veçantë. Nëse depërton, dhe depërtimi i imanit në zemër është dy llojesh. Depërtim sipërfaqësor dhe depërtim përtej membranës. Depërtimi sipërfaqësor ja mundson njeriu që të kuptojë të vërtetën, ta njohë të vërtetën, po jo të dorëzohet përpara të vërtetës apo ta pasojë të vërtetën. Dhe në momentin që imani dhe besimi e kalon membranën e zemrës, njeriu ulet, njeriu dorëzohet, njeriu bindet. Për këtë arsye Allahu xhallahu në Kur'an çfarë tha?
qalet il a'rabu amanna, qul lan tu'minu, walakin qulu aslamna. Arabt, beduinët, flitet gjithmonë për beduinët, thanë, kemi besuar, thua ju nuk keni besuar akoma, po thjesht keni pranuar Islamin. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, besimi nuk ka depërtuar akoma në zemrat tuaja. Po mirë, këta ishin musliman apo nuk ishin musliman? Musliman. Po ishin musliman të vërtet, të plotësuar në besim, apo musliman dhe temi fillestar në fillimet e Islamit, në fillimet e Islamit. Kështu që ka dallim mes njeriu i cili bëhet musliman për arsye nga më të ndryshmet dhe mes njeriu i cili e pranon Islamin tërësisht dhe bëhet musliman në të vërtetë. Thot Ibn al-Qayyim, Zoti e mëshiroft, thot imani kur depërton në zemër, i jep asaj ngjyrë, i jep asaj pamje tjetër. Për këtë arsye po shkojmë tek ajeti i Sibgjas. Çfarë thot Allahu tek ajeti i Sibgjas? Çfarë thot? Thot Allahu xhalla xhelaluhu, Sibghat Allah, wa man ahsanu min Allahi sibgha. Ngjyrosje prej Zotit, e nuk ka si ngjyrosja që i jep Zoti njeriu kur bëhet musliman. Pra një njeri që bëhet musliman më të vërtet, e pranon Islamin më të vërtet, Zoti i jep atij një ngjyrë të veçantë. Kjo ngjyrë është drita dhe bardhësia e imanit dhe e nurit. Çdo njeri që bëhet musliman më të vërtet, Allahu i jep dritë, Allahu i jep nur. Ai ka një nur me të cilin ndallohet. Njësoj si puna e, nëse do të kemi një kovë me ujë. Çfarë do lloj ngjyre që të vendosësh në të, uji do të marrë ngjyrën, çfarë do lloj, le të themi, ekstrakti, çfarë do lloj esence ngjyrosi të vendosësh në të, uji do të marrë atë ngjyrë. Ngjyra e imanit kush është e bardha, bardhësia. Ngjyra e imanit kush është drita dhe shkëlqimi. Çdo njeri që bëhet musliman, Allahu xhallal xhelalu i jep bardhësinë, pra e pastron nga gjunahet, e bën të bardhë. Dhe çdo njeri që bëhet musliman, Allahu i jep dritën e imanit shumë të fortë. Për këtë arsye po ta shohësh njeriu në fillimet e fesë, është i predispozuar në fillimet e fesë të jetë shumë korrekt, shumë preciz, shumë. Dhe me kalimin e kohës çfarë ndodh? Vjen njeriu duke u dobësu. Çfarë ka ndodhur faktikisht? Ka filluar të humbi dritën dhe ka filluar të humbi ngjyrën. Ngjyra humbitet për shkak të kujt? Të gjunaheve. Drita humbet për shkak të dobësimit, të energjisë që e man atë aktive. Për këtë arsye në hadith, çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Dhaqa ta'm al-iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Do ta shijoj ëmbëlsinë, do ta shijoj besimin në zemër çdo njeri që është i kënaqur me Allahun si Zotin e tij, është i kënaqur me Islamin si feja që të çon tek Zoti, dhe është i kënaqur me Muhamedit alayhis salatu wasalam si profet dhe pejgamber i Zotit. Çfarë ka thënë hadithi? Thot, dhaqa ta'm al-iman, do ta ndjej shijen e besimit. Që do më thonë besimi nuk është diçka që thjesht njeriu e mendon. Besimi nuk është diçka abstrakte, i pa arritshëm, i pa perceptueshëm. Besimi, sipas hadithet pejgamberit alayhis salatu wasalam, ka një shije. Dhe ka një shije të veçantë që kur njeriu bëhet musliman dhe besimtar për herë të parë, çfarë ndodh? Kjo shije i mbetet. Për këtë arsye dhe besimtari nuk mund të shkëputet kurrë nga feja e tij. A e di pse kush është arsyeja? Sepse ai kërkon atë shijen e parë. Ai kërkon ta mbajë gjithmonë atë shijen aktive. Është si puna e njeriu i cili, për shembull, ushqehet me një ushqim ose me një frut të veçantë, shumë të veçantë. Dhe gjithmonë i shkon mend. Gjithmonë
thot as sikur ta kem atë frutin. Gjithmonë dëshiron ta arrijë atë frut. Kështu është edhe puna e Islamit dhe besimit tek njeriu. Në momentin që njeriu e pranon, Zoti e jep këtë shije. Dhe i mbetet njeriu pastaj ose ta ruaj këtë shije dhe ta ruaj burimin e ushqimit, të ushqehet më të vazhdimisht dhe profeti ka treguar se cili është pazari dhe dyqani ku mund ta gjesh këtë shije të besimit. Ti je i kënaqur me Allahun si Zotin tënd dhe çdo gjë që ka ardhur nga Zoti. Ti je i kënaqur me Islamin si feja dhe besimi yt që çon tek Zoti dhe me çdo gjë që ka ardhur Islami. Ti je i kënaqur me profetin sallallahu alajhi wasallam si profetin tënd dhe me çdo gjë që ka sjell profeti sallallahu alaihi wasallam. Profeti alayhi salatu wasallam në një hadith tjetër tregon se imani nuk është se ka vetëm shije, po ka edhe ëmbëlsi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e njohur, hadithin e Anas ibn Malikit radhiyallahu ta'ala anhu, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman. Tre gjëra kush i realizon në jetë, Allahu do t'ja mundësoj të shijoj ëmbëlsinë e besimit. Tre gjëra kush i realizon në jetë, Allahu do t'ja mundësoj të shijoj ëmbëlsinë e besimit. Pra besimi është i ëmbël. Besimi është diçka që e don njeriu. E kërkon. Ashtu si ëmbëlsia në jetën e kësaj bote. An yakun Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Të jetë Allahu dhe i dërguari i tij më i dashuri për të se çdo gjë tjetër. Të jetë Allahu dhe i dërguari i tij më i dashuri për të se çdo gjë tjetër. Dhe kur thua Allahu është më i dashur tek unë se çdo gjë tjetër, kur thua se profeti sa është më i dashur tek unë se çdo gjë tjetër, çfarë do të thotë kjo vëllezër? Përveç dashurisë ose mallit për Allahun dhe mallit për profetin, kjo nën kupton dashuri për çdo gjë që ka ardhur prej tyre. Insistim për të qenë tek porositë dhe këshillat e tyre. Ashtu siç ndodh me njerëzit që duan jetën e kësaj bote. A ke parë ti në jetën e kësaj bote që dikush ta dojë dikë dhe të dëshirojë të rri larg? S'ndodh kurrë në jetën e kësaj bote. Ta duash dikë dhe të duash njëkohësisht të rish larg tij. Ai që e do dikë në këtë botë mundohet të rri sa më pranë dhe sa më afër. Aty pastaj kur afrohen, vërtetohet dashuria. Sa përputhen apo nuk përputhen, sa bin dakord me njëri tjetrin, sa nuk bin dakord me njëri tjetrin, e kështu me radhë. Afrimiteti është kush? Prova kryesore. Një njeri që e do Allahun, një njeri që e don të dërguarin e tij, gjëja e parë që duhet bëj kush është të afrohet. Po si afrohemi Zotit? I afrohesh me adhurim. I afrohesh duke ne larg vijës që Zoti ka vendosur si kufi. Si afrohesh pejgamberit alayhis salatu wasalam? Duke vënë në zbatim çfarë ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasalam. Duke u larguar nga çdo gjë që ka thënë pejgamberi alayhis salam. Ky është momenti i të qenit pranë. Sepse thosh, unë do të jem pranë pejgamberit alayhis salatu wasalam. Dhe veprat e tua apo fjalët e tua dhe sjelljet e tua janë krejt ndryshe, si mund ta duash ti një person që rrin me të dhe ai ka dëshirë tjetër dhe ti ke dëshirë tjetër. Ai kërkon diçka dhe ti kërkon të kundërtën e asaj që kërkon ai. Ai urdhëron për diçka dhe ti bën të kundërtën e asaj. A mund të jetë kjo dashuri dhe afrimitet? Nuk mund të jetë. Siç e ka thënë Zoti në Kur'an, thuaj, nëse me të vërtetë e doni Allahun, atëherë ndiqni, pasoni profetin sallallahu alaihi wasallam që t'ju doj juve Allahu xhalla xhelaluhu. Tha wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kur ta doj një njeri, ta doj pas një lloj interesi, po për hir të Zotit. A do ta ndjesh çfarë ëmbëlsie, çfarë shije, çfarë mrekullie lën feja dhe besimi tek njeriu? Shife kur e do një njeri pas një lloj interesi, pas një lloj qëllimi, pas një lloj objektivi vetëm se kënaqësia e Allahut. Çfarë ka thënë Zoti në Kur'an? Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Zoti mes tyre do të ngjall, do të krijojë dashuri. Kështu që e gjen një njeri besimtar, pavarësisht racës, pavarësisht kohës, e don. Asnjëri prej nesh nuk e ka parë Abu Hanifën për shembull. A më të gjithë duam fort. Asnjëri prej nesh se ka pa Ibn Taymijen, ama të gjithë duam fort. Asnjëri prej nesh nuk e ka parë Sa'd ibn Muadhin apo Sa'd ibn Abi Waqqasin apo Abu Bekr, ama i duam fort. Do të vinë brezat që do të vinë mas nesh, do të na duan neve fort. Thjesht kur të shohin se çfarë kemi bërë në shërbim fesë dhe besimit, do të na duan fort edhe pse s'na kanë parë. Ne duam fort për shembull Sabri Koçin. Dhe brezat e ri sot për shembull se kanë parë. As nuk e njohin. E duam fort Hafiz Ibrahim Dalliun, Hafiz Ali Korçën, Hafiz Vebi Dibrën. Njerëz që ne nuk e kemi parë faktikisht, ama kontributi i tyre për fenë dhe për besimin na obligon neve me shpirtit ton dashurinë për ata dhe lutjen për ata. Kjo pra është. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Zoti mes tyre do të ngjall, do të krijojë dashuri. Ë? Po, që erdhi në Shqipëri. Sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam wa an yakraha an yuqdhafa fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Të urrej kthimin në mosbesim siç urren të hidhet në zjarr. Domethënë një njeri I cili bëhet musliman me bindje të plot dhe koshient se çfarë ofron Islami. Dhe jo thjesht bëhet musliman se u bën të gjithë, u bë shoqënia apo ka ca gjë, jo më njeriu do të jetë koshient çfarë ofron Islami për njeriu. Dhe asnjë lloj alternative tjetër që nuk është Islam nuk mund ta ngrohë njeriu dhe nuk mund ta qetësojë njeriu. Për këtë arsye, në momentin që e gjen besimtarin musliman që ka nostalgji për xahiliyetin, për kohën para islamike, për haramet, për gjunahet, për kënaqësitë, për epshet, për pasionet. Ky njeri sikur po thot, s'kam gjet akoma atë që mua më mbush në fenë dhe në besimin tim. Ndërkohë që Islami ka garantuar që kush bëhet musliman, Allahu xhalla xhelalu do ta mbushë shpirtin e tij. Si tha Zoti I Madh në hadithin Qudsi, Ibn Adam, tafarrag li'ibadati amla qalbaka ghinan. O biri I Ademit, angazhohu me mua, lirohu për mua, se do të pasuroj. Do ta mbush zemrën me lumturi, me pasuri dhe me gjithçka. Tha mos ma kthe shpinën, se do të mbush me angazhime. Kështu që nëse ne, domethënë, kujtojmë se ka mbet diçka në Islam që nuk e kemi gjetë, faktikisht problemi është tek ne, sepse nuk jemi angazhuar sa duhet në kënaqësinë e Allahut. Dhe në momentin që ne nuk angazhohemi aq sa duhet në kënaqësinë e Allahut, aq Zoti neve na lën të lodhemi, të vërdallisemi, të robtohemi mbas asaj që ne mendojmë se do të gjejmë lumturinë. Për këtë arsye, më kujtohet edhe fjala e bukur e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, tha, kjo fe do të shkatërrohet fije atë ditë që do të lindin në Islam njerëz dhe breza pa shijuar xahiliyetin, pa shijuar ignorancën. Çfarë ndodh me muslimanët, të fëmijët e muslimanëve, të cilët janë rritur në Islam, pra qysh kur ka lind si musliman, në familje muslimane. Duke mos u ushqyer me fenë ashtu siç duhet, duke mos u kujdes prindrit në ushqimin ashtu siç duhet fëmijës në besim, mbesin boshllliqe. Dhe këto boshllliqe me avancimin e moshës së fëmijës mbeten të hapura. Le të themi, domethënë, niveli jo I duhur I përgatitjes në fe I prindërve, niveli jo I duhur, le të themi, edukativ I prindërve, mos angazhimi I fëmijëve në kurset fetare, në përmejtepe, në mësimet e Islamit. Çfarë ndodh? Fillon fëmia dhe rritet dhe krijohen disa boshllliqe që si mbush dot feja e babës së tij, sepse baba për vetë është I çal me paterica.
si mbush do të feja e nënës së tij, sepse nëna e ka fen me karrocë, nga këto karrocat që janë për njerëzit me aftësi të kufizuara. Se mbush do të shkolla, sepse shkolla është e bombarduar nga të gjitha anët për sa i përket moralit, e sjelljes dhe edukatës. Se mbush xhamia, sepse hoxha apo imami apo xhamati janë në një luginë dhe ajo që kërkon sot rinia dhe brezi i ri është në një luginë tjetër. E si pasojë, fillon dhe rritet një brez i cili thot po sikur ta shijonim dhe mendon se shijimi i asaj që e ka privuar prej saj Islami, ndoshta mund të përmbush diçka prej boshllëqeve që ai ka. Për këtë arsye e ke parë kontrastin mes rastit kur një njeri bëhet ose le të themi i përkushtohet Zotit mbasi ka një të kaluar X dhe dikush tjetër i cili është i lindur në Islam, ai ka provat edhe më të mëdha. Për këtë arsye cila është zgjedhja, një nga zgjedhjet kush është të njihet ignoranca dhe të mësohen njerëzit se çfarë ofron ignoranca. Për këtë arsye dietarët kanë pas bërë libra me titullin Mesailul Jahiliye, njohja e xahiliyetit. Çfarë ofron xahilijeti? Njerëzit duhet ta dinë. Ashtu siç ka kurse intensive le të themi në mësimin e tauhidit, në mësimin e fikut, në mësimin e hadithit, duhet të ketë kurs intensiv në mësimin e xahiliyetit. Çfarë ofron xahilijeti? Dhe a vallë me vërtet mbush xahilijeti boshllëqet apo thjesht i thellon dhe i ndez? E vërteta është se xhahilijeti i thellon edhe i ndez. Për këtë arsye ky hadithi i dytë, ka të bëjë shumë me hadithin e parë. Cili është hadithi i parë? Dhaqa ta'mel iman. Do ta ndjej shijen e besimit, ai që është i kënaqur me Allahun si Zotin e tij, me Islamin si feja e vetme që e çon tek Zoti dhe me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam si dërguarin e Zotit për të dhe për mbar njerëzimin. Kush arrin ta kuptoj mirë këtë, ta thith mirë këtë, ta përthith mirë këtë, nuk e ka problem pjesën e tretë këtu. Dhe njëri i cili ka probleme me këto të tretë parat, ka problem me pjesën e tretë. Do t'jap një shembull me një sahabi të nderuar, ai është Ebu Gjendel ibn Suhejl ibn Amr. Ç'është historia e këtij sahabiu? Dëgjoj çfarë sprove të madhe ka kalu ky sahabi. Dëgjoj. Bëhet musliman ku në Mekë. E merr vesh i jati i tij Sehli. Çfarë bën i jati? Tenton një herë, dy herë, tre herë, dhe ky bonte disa lojra kështu logjike me prindin e tij. Po prindi me sa duket ishte dru fare, si hante lojrat logjike. E kur e pa që po e zotëronte dot situatën, çfarë bën? E lidhi djalin me pranga. E prangosi. Po djaloshi prap ishte shumë vital. Çfarë bën djali? Iku nga shtëpia dhe u nis për ku? Për në Medinë. Duke kaluar në një nga kodrat e rrugës, domethënë shkretirës, sheh poshtë çfarë? Muslimanët me ihram. O, tha elhamdulillah. S'ka nevojë as më shku deri në Medinë, po zbres tek muslimanët. Ndërkohë që ky po zbriste kodrën, pejgamberi alayhis salam po bënte me Suhejlin, jo tjatin e këtij, ai ishte Sehl, ky ishte Suhejlin. Po bënte marrëveshjen e kujt e Hudejbijes. Dhe sa e kishte mbyll pikën e cila thoshte, dhe nëse ndonjëri prej muslimanëve del nga Mekja për të shkuar në Medinë, i dorëzohet me të parë kujt? Kurejshitëve. Sa mbyllet kjo pikë, zbret Suhejli dhe zbret Ebu Gjendeli dhe jep selam. Ja kthejnë muslimanët selamin dhe thot Suhejli, o Muhammedi, thot, sallallahu alaihi wasallam, me këtë ta fillojmë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akoma s'ka marru marrëveshja. Akoma s'ka marru marrëveshja. Tha o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Tha o Muhammed, këtë pikë kemi mbyll, të tjera do t'i shohim. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akoma s'ka marru marrëveshja, s'kemi firmos, si më thënë. Tha këtë pikë kemi rënë dakord. Derisa i tha, nëse kjo pikë nuk realizohet me këtë, marrëveshja prishet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, merreni.
merreni. Fjala e pejgamberit sa merreni në sytë muslimanëve, në sytë Abu Bekrit, në sytë Omerit, në sytë muslimanëve, ke parasysh me dorëzu muslimanin, tek qafiri, kështu me durët e tua, me thonë qafirit merë, bo çfarë dush me të. Edhe i Zotit di se çfarë mund të bëshin ata me këtë. Sepse në marrëveshje nuk parashikohej asgjë. Thjesht do të kthehet mbrapsh. Po mire Bu Gjendeli, radiallahu ta'ala anhu, si e priti? Kush jeni, po unë kam marrë të kjo, po unë se më bo muslimon, po unë kam qenë i lidh, unë vujta për i babës, unë nisa, ta kisha ditë nuk kisha fare nga këto fjalit. O dorëzua si që dorëzohet, si më thënë, kurbani tek i Zoti, tek kasapi i vetë, që do ta bëj kurban. Pavarësisht se çfarë ka ndodhur, pavarësisht se çfarë urtësisë edhe çfarë dersesh ka nxjerrë historia me atë që ndodhi pastaj mes e Bu Gjendelit dhe ata që e morën për Mekë etj etj. Nuk është këtu, si më thënë, tema e diskutimit. Pa ajo që është shumë interesant është qetësia e tij dhe dorëzimi i tij i plot. Kështu është puna e besimit, kur besimi e kalon membranën e zemrës. Nëse besimi e kalon membranën e zemrës, do të thonë besimtari është i kënaqur dhe i lumtur me atë që thot Zoti, me atë që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe me atë që thot normalisht që Islami ka marrë në konsiderat edhe kohën kur njerëzit bëhen musliman. Pra kjo rregull nuk funksionon në hapat e para të pranimit të Islamit. Sepse ka njerëz që e pranojnë Islamin se ju pëlqen një detaj. Ka njerëz që e pranojnë Islamin se mahniten për X kod etik që ka brenda Islami. Ka njerëz që ju pëlqen për shembull nga Islami tauhidi, por nuk janë të njohur me detajet e Islamit. Islami e merr në konsiderat çfarë? Fillesën e njerëzve në fe dhe në besim. Për këtë arsye do jap një shembull të dytë, se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë në konsiderat fillesën dhe hapat e para të Islamit njerëzve. Rasti kur i tha dikush, erdhi një fis i tër për t'i dhënë besën pejgamberit alayhisalatu wasalam. Dhe normalisht kur jepej besa pejgamberit alayhisalatu wasalam, pejgamberi dhe njoftonte për pikat më të rëndësishme që duhet dinë muslimanët, se po jepshin besën kujt? Pejgamberit alayhisalam. Dhe ju thot pejgamberi alayhisalam, dhe duhet të jepni zakatin. Një fis që ishin të njohur se ishin shumë të sertë, ke dhënia. Ju tha pejgamberi alayhisalatu wasalam, duhet me dhënë zakatin. Kur pyeten ato se ç'është zakati, i tha pejgamberi alayhisalam, kaq, kështu. Një të pestën, një të dhjetën, ku dëgjon. Thanë ata të gjitha i bëjmë, po zakatin nuk e japim. Kujt po i thon tani? Kujt po i thon? Pejgamberit alayhisalatu wasalam. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë tha, zakatin mos e jepni. Kush po bën tolerancë tani? Pejgamberi alayhisalatu wasalam. Çfarë thanë sahabët? Dhe ikën ata u kënaqën, e pranuan Islamin dhe ikën. Çfarë thanë sahabët? Thanë pejgamberi i Zotit, si ti i thu një populli të tër mos t'i japin zakatin. Çfarë tha pejgamberi alayhisalatu wasalam? Tekstualisht, do ta japin. Do ta japin. Normalisht që merret në konsiderat kush? Cili momenti i fillimit të fesë tek njerëzit, merret në konsiderat. Pra për këtë arsye kanë thënë dietarët e Islamit, mos i provokon njerëzit me disa rregulla apo ligje islame që ata nuk i perceptojnë dot për shkak të traditave dhe zakoneve. Përderisa kjo rregull nuk prek principet bazë të fesë dhe të besimit. Shembull për këtë, shembulli i Qabes. Çfarë tha pejgamberi alayhisalatu wasalam? Mos ishin njerëzit të rinë në Islam, do ta shembja Qaben dhe do ta ndërtoja në themelet që ka vendos Ibrahimi alayhisalatu wasalam. Çfarë ndaloi pejgamberi alayhisalatu wasalam që me shem Qaben? Tha profeti sallallahu alajhi wasallam, vetëm fakti që sapo janë futur në Islam. Po ku e kishin problemin kurajshitët, po ta bonte profeti alayhis salam këtë gjë? Nuk e përballonte dot, le të themi, mendja kurajshite që profeti t'i vej kazmën Qabes. Nuk e imagjinonte dot. Profeti të shem Qabes. Kjo ishte, sepse Qabja për ata ishte referencë, Qabja për ata ishte gjithçka.
Dhe vjen profeti i fundit, gjëja e parë që bën, thotë rregullojmë qabën, ishte pa imagjinueshme. Dhe profeti alayhis salam nuk boni një veprim për t'i vënë njerëzit në provë. Sa gabime kemi bërë ne, për mënyrë se mund t'ju kemi folur njerëzit në islam, i kemi provokuar aty ku ata nuk bajnë, sikur kemi dashur që ato mos bëhen musliman. Ndërkohë që është komplet e kundërta. Ndërkohë që njeriu mund gjej forma dhe mënyra për ta thënë të vërtetën apo për ta shprehur të vërtetën mbas një kohe të caktuar. E rëndësishme, njëri prej dietarëve të mëdhenj kur komentonte këtë historinë e Herakliut me Abu Sufjanin thoshte Ibn al-Qayyim ka thënë për këtë arsye thotë kur njeriu e shijon shijen e vërtetë të besimit, e ndjen ëmbëlsinë e vërtetë të besimit, nuk mund ta lëri më, nuk mund të shkëputet, nuk mund të renegohet ndaj kësaj feje, sepse ka të bëjë këtu me profeci të ardhur nga Zoti dhe jo thirrje për pushtet apo për pasuri. Ku është dallimi mes thirrjes për pushtet dhe pasuri dhe profecisë? Thirrja për pushtet dhe për pasuri mund ta veli njeriu në një moment. Pra njeriu thotë do të rri opozit derisa të marr pushtetin. Çfarë ndodh me njerëzit? Rrin 4 vjet, hajt e përballon. Rrin dhe 4 tjera e përballon. Po shkoi puna për 12 vjet, për shembull, s'ban më. Edhe pse dashuria për pushtet ose dëshira për pushtet është diçka që e mand njeriu në gjallë. Po kështu edhe dëshira për të bërë i pasur. Tenton njeriu për shumë një herë, dështon 2 herë, dështon 3 herë, dështon. Vjen një moment që velet. Thotë vetëm i rrogë kem 300.000 lekë muaj s'dua asgjë. Nga që i ka provuar, ka falimentuar, ka dështuar, thotë, "Ore të kemi rrogë të rregullt jam rregull." Ndërsa rasti i profecisë nuk është kështu. Sepse profecia është dritë, është energji dhe është shije dhe ëmbëlsi. Dhe njëri i cili e prek atë, qoftë edhe një herë të vetme, e kërkon gjithmonë. Shembulli ynë dhe vjetërsia jonë në fe është argumenti më i qartë. Ne, kur kemi qenë ato fillimet tona, kemi qenë shumë më, le të themi, më entuziast, shumë më energjik, shumë më të dhënë, dhe me kalimin e kohës ne arsyetojmë veten se jemi, plotësoj fjalin, jemi pjek. Mirë është me qenë pjek, po kam frikë tha se je djeg. Ka njerëz që digjen përpara se me u pjek. Kam frikë se neve na ka kap vrugu, ai thoni vrug. Na ka kap vrugu edhe themi ne jemi pjek. Në momentin që ti dobësohesh nga adhurimi, në momentin që ti lën namazin e natës, në momentin që ti ke probleme me agjërimin, në momentin që ti ke probleme me dhikrin, në momentin që unë edhe ti, pra ne, kemi probleme me programin e leximit të Kuranit ditor, kemi probleme me safin e parë, kemi probleme me leximin e diçkaje në shtëpi për Islamin, për Kur'anin, për fenë e Zotit, kjo nuk tregon se ne jemi duke u pjek. Po kjo tregon se ne jemi duke u përcëllu, apo na bjerë vrugu, edhe na duket sikur jemi duke u pjek, po faktikisht jemi duke u dobësu. Lusë Allahun në madh Zotin e gjithësisë, që të jemi për atyre njerëzve që me të vërtet imani dhe besimi depërton membranat e zemrave tona, dhe kjo le të reflektohet në sjelljen tonë, në adhurimin tonë, në komunikimin tonë dhe në adhurimet tona. Lusë Zotin e madh që të na falë edhe të na mëshirojë të gjithëve pa përjashtim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Prej gjërave interesante që do ta mbyll me këtë, thoshte njëri prej dietarëve që komentonte këtë hadith, thotë el-islamu idha dakhala bashashat al-qalbi asbaha kulla shay'in muqabilahu rakhis. Islami kur depërton tej membranës së zemrës, çdo gjë përballë Islamit është është e pavlerë. Pra nuk ka gjë që mund t'ja kompensojë njeriu Islamin dhe besimin, kur me të vërtet Islami dhe besimi është përtej membranës së zemrës. Zoti na falë dhe na mëshiroft. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant,
Astaghfiruka wa natubu ilaik.